Mozzik është reperi kosovar I cili me sukseset e ti ka bërë që emri ti përmendet anemban botës. Së fundmi, a I ka lemëruar se rrjetit I social Instagram do të jetë pa disponueshëm dhe a I do të kthehet në një llogari private për një periudhë kohore. A I ka shirë çdo postim në Instagram dhe ka vendosur të largohet prej ti. Ky account do të jetë inaktiv dhe privat për një kohë shumë të gjatë. Faleminderit për mirëkuptimin, shkroi Mozzik duke shqetësuar në një farë mënyre e fansat e ti. Me këtë postim, a I tregon më së miri se po punon për një projekt mjaft të rëndësishëm dhe me shumë mundësi me emra ndërkombëtar, por na ngelet vetëm të presim.